opozita italiane, ashtu sikur se ndoqi edhe në kronik, e ka konsideruar si dështim. Po ashtu dhe në Shqipëri, që nga momenti kur është folur për marrëveshjen Meloni Rama se për këtë ardhje së tyre në kampin e gjadrës, ka patur shumë reagime, shumë politika, madje dhe aktivistë të cilët i kanë pritur ata me protestë. Çfarë do ndodhë? Ditën e djeshme kolegja jon Hortensa Budlla, në momentin që sigurisht edhe na përcolli live pamjet të cilat i ndoqet edhe në kronikën e përgatitur, na ka njoftuar se njëri prej emigrantëve në fjalë duket se ka probleme shëndetësore dhe ndoshta mund të kthehe sërish. Shumë pikpyetje sa i përket këtyre xhirove, të cilat janë konsideruar të paktën nga shumë kritik, të cilet e kanë konsideruar të tilla. Kjo që mbetet për të diskutuar me të ftuarit tan, kam nevojë të kem në studio Edison Lika, një nga aktivistët, një nga persona që ka qenë po ashtu pjesë e protestave apo një lloj marshimi paqësor në momentin që kanë ardhur dhe emigrantët. Faleminderit që je sot në studio. Faleminderit për ftesën. Kemi në lidhje Sky Alban Daci, politolog që nuk mungon asnjëherë për të diskutuar çështjet e tilla, sidomos kur bëhet fjalë për emigracionin, apo jo? Alban, të përshëndes. Kënaqësi. Përshëndetje. Faleminderit. Fillimisht tani me Edison dhe më njëherë do ta jap fjalën ty për të më dhënë dhe pak informacione se çfarë thuhet edhe në Itali dhe nga mediat italiane. Unë në përpara se të nisëm të bisedën përmenda edhe pak detaje që do të ketë edhe një protestë. Pra, opozita kanë konsideruar një lloj marrëveshje të dështuar, do ketë edhe protesta, ata her pas herë dhe kanë folur edhe kanë treguar edhe këtë lloj pakënaqësie. Si të duket gjithë kjo situatë deri momentin që do kthehet edhe një person nga ata? Besojmë, domethënë duhet ta nisim se në fakt po i referohesh opozitës italiane. Opozitës italiane kam fjalën po. Opozita shqiptare, si themi, nuk është se ka mbajtur një qëndrim të qartë në raport me marrëveshjen, kishte në fillimet e saj një qëndrim, po më pas u tërhoq pikërisht për shkak të se edhe në Shqipëri opozitën e bëjnë edhe aktivistët, e bën edhe shoqëria civile, opozitën zyrtare, mirë, dakord. Më pas, pastaj kuptimin në Shqipëri, në fakt ne nuk është të marshuam thjesht ditën kur erdhën emigrantët, ne prej, domethënë para dy ditësh bën një vit, u bën një vit prej firmosjes marrëveshjes. Marrëveshja është firmosur me 6 nëntor të vitit kaluar dhe ne prej asaj dite ne në fakt e kemi kundërshtuar, edhe kemi protestuar për këtë vendim. Kemi protestuar me komunitetin në Lezhë, kemi protestuar para parlamentit shqiptar në momentin që është kaluar, kemi protestuar te gjykata kushtetuese, edhe në momentin që erdhën emigrantët. Në fakt ne nuk protestuam për ardhen e migrantëve, por protestuam pikërisht për marrëveshjen edhe një herë në momentin që erdhën emigrantët. Çfarë të shqetëson ty si qytetar i Shqipërisë që këta emigrant do të vinë në kampin e gjadrës? Mua në fakt si aktivist fillimisht, kuptimin si aktivist që shqetësohem, si aktivist që jeton në tokën shqiptare. Si aktivist që shqetësohem sigurisht për drejtat e njerëzit, mendoj se kjo, domethënë, çështja më e rëndësishme është se kjo lloj marrëveshje është ngritur, domethënë, duke shkelur në mënyrë të hapur të drejtat e emigrantëve. Pastaj nëse do flasim si shqiptar, prandaj thash si aktivist që do e bëja kudo. Si shqiptar, pastaj shikoj, ne jemi një vend i cili e ka pas traditë, kuptimin pikërisht prej kushteve emigrimit. Edhe jo më larg se para 3 vitesh, në 2021-shin, kur shqiptarët kalonin Lëmanshin me varkat e famshme që u bën kështu rreth 12.000 shqiptarë vetëm brenda verës, u hodh si ide në Britaninë e Madhe që shikoj, shqiptarët që kërkojnë azil në Mbretërinë e Bashkuar, le të shkojnë në Ruanda dhe ta presin atje përgjigjen për azil. Pra ne këtë që po ja u bëjmë tani më disa azilantëve të tjerë, ne ishim viktima para 2-3 vitesh. Edhe sigurisht që aso kohë edhe kryeministri jon që ishte një nga ideatorët e marrëveshjes ishte kundër kësaj gjëje, se s'mund të ishte dakord. Pse ta aplikojmë të njëjtën gjë të cilën ne refuzuam për shkak të drejtave të njerëzit të një grupi tjetër emigrantësh? Sigurisht, kjo është tani një arsye. Ja, po ta jap punë të paktën nga çfarë është komunikuar, thuhet që kampet të paktën në të cilat presin emigrantë në Itali janë plot. Çfarë i shpëtojnë 8 emigrantë që i marrim në Italisë? Ti edhe vetë përgjigje në fakt brenda pyetjes. Si shikoj. Unë bëra dhe atë opozitën që thuhet edhe të bëra dhe pyetjen. Pastaj nëse përgjigja është aty brenda. Kjo lloj marrëveshje tani duhet marrim kush janë përfitimet e palëve. Ne do të shtrojmë pak a shumë ndryshe pyetjen. Përfitimet e palës italiane janë sepse Meloni që në momentin që kandidoi për kryeministre, një nga premtimet e saj kryesore ishte ndalimi i emigrantëve në brigjet e Afrikës Veriore. Gjë të cilën në fakt vitet e parë nuk po e menaxhonte dot, edhe pikërisht i nevojitej një vend si Shqipëria, në kuptimin që ishte i gatshëm të bënte gjithçka për mikun, siç i referoi Rama disa herë, në kuptimin që
të bënte të mundur, ti thosh të opinionit publik italian, shiko se un po i ndaloj emigrantët. Nuk është me rëndësi numri. Gënjeshtre në thonjza populiste, elektorale, që nisë që nga premtimet e saj që para se të bëjë kryeministre. Kryesisht është një nga bazat e politikave të Meloni. E vërtet. Për këtë i nevojit e një kryeministër si ai i Shqipërisë, që ishte i gatshëm të bënte gjithçka. E ka përdorur mendon zotin Rama? Jo, mendoj se kjo është marrëdhënia në kuptimin përdorimit të dy palëshme. Është simbioz, përfitoj të dyja palët. Pse? Sepse Ramës në fakt i duhet të mbështetë ndërkombëtare. Edhe këtë na ka treguar e ka dëshmuar në gjithë karrierën e vet politike se ka performuar sa ka mundur në raport me këtë lloj marrëveshjes. Mos harrojmë kuptimin prej ardhjes Mujahedinëve fillimisht marrveshën kuptimin. Rama shjuhet për një prezencë të mirë, figure të një lideri të pozitiv në arenën ndërkombëtare, që është vërteta. Me personat nga Afganistani është i gatshëm që të bëjë çdo lloj marrveshje, armë kimike, gjitha me radhë. Po një figurë të mirë ndërkombëtarisht. Ai është i gatshëm të japë gjithçka ose dietë marrveshja për Sazanin, nëse mund ta afrohemi më afër, për të dhënë gjithçka nga territori, nga njerëz, nga kultura e vendit vet, vetëm që marrëdhëniet e tij në raport me fqinjët, që nuk kuptoj fqinjët me influencë pra perëndimin, të jenë të mira. Pastaj se çfarë i bën kjo Shqipërisë, për mua në fakt Shqipërisë kjo i bën më shumë dëm se sa nder. Edi Ramos i bën më shumë nder se sa dëm. Pra, këtu është situata. Të shkojmë pak në Itali që tash